Po çka po të vinë më martu ty kur jenë minutat shtesë të lojës? Pa e di që janë minutat e fundit, pa shë jo nuk jenë minutat e fundit, se kretë Kosova lutët që jo me jetu shumë gjatë. Apo na të regon, okej, okay, rritha du ditë që po do më martu. A e vete për këtë partijin? E veta, edhe për këtë pen, por një prej komente më interesante që ke që i kanë shkru vokerit rreth martesës ti, njeni i ki shkruun që dhe qka po të vinë më martu ty kur jenë minutat shtesë të lujës. Edhe ke shumë pak me këta, pa e di që janë minutat e fundit, pa shë jo nuk jenë minutat e fundit, se kretë Kosova lutët që jo me jetu shumë gjatë. Qështë e kishë marrë këtë që të punën e komente, a merke me hajgarë në sportivitet? Jo, ja, me sportivitet e merte. Dhe të kishë të bënë hajgarë të asë. U keri që thonë që edhe kur desë, du me më varrosë në Kosovë. Po, deklarua aty të dëshira e në thamë më varrosë në Kosovë. Edhe, merdhe interesant, fa që kur kom dalë me arë për Kosovë, për krajmë kanë qute aeroplani, se nuk kam qenë mirë me shëndet, e si të vinë Kosovë, tha krej tjetër, a ojri on shpytja, a mikpritja e poplët juva, nuk i di, tha krejt bona tjetër njeri, tha tjetër motivacion kam për jetë këto, kur dhe. E shohim edhe që topin këto, apo në kalëzën ma spari, ka të ka ardhë ideja me maru këtë topin? Po, e kom pa në liber të historijës topin e Mitsokullit edhe në qatë formë edhe kom e mërtu si topi i Mitsokullit. Bile kërja kom të regu fotografijën vëkire, tha marënjë në qinë copa, e t'janë shojmë Serbijës t'a hekë mi qafë, ësat. Qaj thot e vëkire? Thash, mirë është, thash, po, nuk besoj që ma ka godzim me ndërmonë na i akcion lufte për në Kosovë, ma se kemi edhe këforin edhe për krajnë Amerikane këtu. Sa ku i ke bo me kry këtë topin këto? Pa mi merë që shtë një 24-5 dit. 24-5 dit? Pa. Planin e ke bo vetë? Ja, vetë, i banj këtu në... Më të thanë drejten, kur du me ndërmar me regullu dishka, natën formë tonë, rësë paracitët aty edhe më lindë ideja qysh me bon kretë, sukur me bon e vizatim teknikë më dukët e pregadit i vetën edhe këtë ja filloj me punu, si me pas punu 100 herë atë mjetë. Këtu për shohem, është i punu më prej drunët, vetëm këtë pjesën metalike e ka për mbrojtje nga kushtet atmosferike, se kjo do të me qëndru jashtë. A hecë kjo? Po, hecë. Ajde e provojnë apak? Edhe me hecë.